Jemi përpara jush për t'ju informuar për situatën e përhapjes së sëmundjes COVID-19 në Shqipëri. Gjatë 24 orëve të fundit, në Shqipëri janë testuar 35 persona, të cilët ishin të dyshuar si të sëmur me COVID ose si mbartës të këtij infeksioni. Dhe nga 35 raste të dyshuar, kanë dalë pozitiv vetëm 6 raste. Ka të cilët, 5 raste janë në Tiranë dhe një rast është një sëmur nga Fieri. Deri në këto momente, në Shqipëri janë të testuar 732 raste të dyshuar dhe numri i atyre që janë të konfirmuar në total sot kanë mbritur në shifrën 70. Në Tiranë janë 50 qytetarë, në Durrës janë 5, në Lushnje 2, në Elbasan 2, në Fier 7, në Rogozhin 2 dhe në Kavaj po 2 qytetarë. Si që kemi informuar, vazhdojmë të kemi vetëm 2 raste të humbjes e jetës. Sot ju informojmë se në spitalin infektiv ndodhen 35 pacientë të shtruar, nga të cilët 3 janë në shërbimin intensiv, fatmirësisht deri tani asnjëri nuk është intubuar, ndërsa gjendja e të sëmurëve të tjerë që janë të shtruar në pavionet e këtij spitali vazhdon të mbetet relativisht e qëndrueshme. Në Shqipëri po vijojmë me testimin e rasteve të dyshuara si një element shumë i rëndësishëm për ndërprerjen e zinxhirit të transmetimit. Por, për të siguruar suksesin e ndërprerjes së zinxhirit të transmetimit, qytetarët kanë një rol thelbësor. Nuk mund të ndërpritet zinxhiri i transmetimit nëse qytetarët nuk do të bashkëpunojnë ngushtësisht. Prandaj vazhdojmë të bëjmë edhe një lutje tjetër për qytetarët. Mos shkoni me njëherë të paraqiteni në për spitale për ankesat që u keni. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka vënë në dispozicion një linjë të gjelbër falas me numrin 0800 40 40 për çdo qytetar i cili kërkon informacion apo këshilla në lidhje me COVID-19. Kjo linjë do t'i shërbejë edhe pacientëve kronik që të marrin informacion se si mund të lidhen ata me mjekun e familjes dhe si mund të përfitojnë barnat me rimbursim, si edhe për çdo shqetësim tjetër që ata kanë. Por, është shumë e rëndësishme të sqarojmë se nëse qytetarët kanë shenja të sëmundjes dhe për rastet e urgjencave, duhet të telefonohet numri unik i urgjencës kombëtare 127. Pra, me linjën 0800 ne vendajmë ata pacient ose qytetarë më saktë, të cilët kanë nevojë për të marrë informacione për sëmundjen nga ata të cilët kanë shenja të sëmundjes. Nëse kanë shenja të sëmundjes COVID ose nëse kanë shenja të tjera që mund të kenë për sëmundje të tjera. Pra dhe një herë të nderuar qytetar, linja 0800 40 40 është për ata të cilët kërkojnë informacion për COVID-in, që kërkojnë informacion për të lidhur me mjekun e familjes, që kërkojnë informacion për mënyrën se si do t'i marrin barnat me rimbursim, ndërsa linja 127 është e dedikuar për ata që kanë shenja sëmundje COVID apo të ndonjë sëmundje tjetër. Edhe njëherë vazhdojmë të përsërisim apelin për qytetarët për të respektuar masat e distancimit social, të vazhdojnë të qëndrojnë në shtëpi, të ndihmojnë veten e tyre, të afërmit, në mënyrë që të mos preken me COVID-19 dhe të ndihmojnë stafet mjekësore për ta përballuar këtë situatë. Të gjithë ju të nderuar qytetarë, jepni ndihmën tuaj për stafet mjekësore duke qëndruar ju vetë në shtëpia.